Pasi nuk morën përgjigje nga qeveria për pagat dhe nisjen e punës në uzinë, naftëtarët e Ballshit i zunë derën ministres e energjetikës Belinda Balluku. Por situata ka agravuar në përplasje dhe dhunë, policia ka tentuar t'i shpërndaj për shkak të ruajtjes së protokollit anti-Covid. Protestës ju bashkuan edhe aktivistë të shoqërisë civile, madje disa prej tyre janë shoqëruar me forcë. Me pankarta në duar dhe thirrjet duam parat tona, naftëtarët kanë refuzuar takimin me zëvendës ministren e infrastrukturës, duke kërkuar takim vetëm me ministren. Familje tona nuk mbajnë me premtime boshe. Boll kemi falun e në asin vënd të botës nuk të falë kush, 16 pagat fituara me gjyq, dhe një vitresht tani pa paguar, pa marrë një asin loj dhime, asin loj asistence. 27 paga, pa marrë. Po, 27 paga, pa aktualisht që e u kanë vjedhur këta këtu, i kanë vjedhur këta. Aktualisht, na ben para 10 dite, ben kontratat me agan atje, sot e 10 dit morën letrat, kanë iku në drejtim të paditur. Naftëtarët kanë paralajmëruar se do të rinisin grevën e urisë, nëse nuk u jepen pagat e prapambetura. Për këtë reagoi edhe Partia Demokratike, e cila përmes një deklarate dënon dhunën e policisë ndaj naftëtarëve dhe i kërkon qeverisë që të zgjidhë problemin.